Po Gredi thjesht një nga atraksionet që bën përvete shumë vizitorë, jo vetëm brendave qyteteve të Shqipërisë, por të shumtë janë edhe ata turistë huaj që zgjedhin të frekuentojnë Po Gredecin dhe të kalojnë disa ditë pushimi në këtë qytet, i cili me kulinarinë dhe kulturën që ka bën që pushuesit të këtet vit pas viti. Këto të premte kanë qenë të shumtë vizitorë të qyteteve si Durrës, Tirana apo edhe nga vende të tjera, të cilët shëtisin përgjatë shitëtorës apo shijojnë rrezet e diellit në hapësirat publike dhe private që ofron ky plazh. Por ajo çfarë vlerësojnë këta pushues është mikpritja po ushqimi tradicional që ofron ky qytet. Sezoni turistik në Pogradec ka pushues pa dallimoshe dhe kështu është çifti nga Durrësi, mësues në profesion, por dashamirës të Pogradecit. Ne bim nga qyteti i Durrësit dhe kemi zgjedhur qytetin e Pogradecit sepse na pëlqen shumë, një qytet shumë i pastër me një lulishtër të mrekullueshme dhe herë pas here në këtë qytet vim. Do më thënë, këtu ne kalojmë rreth 2 javë ose 1 muaj me pushime. Këtë vit kemi prenotuar në Tushë Misht, na pëlqen shumë dhe bravo i qoftë edhe stafit të bashkisë për masat që kanë marrë, sidomos në drejtim të mirëmbajtjes së lulishtës kryesore të gjelbërimit, gjithashtu edhe brenda qytetit, në çdo rrugicë, në çdo rrugë kryesore, në çdo lagje, vihet të re një pastërti shëmbullore. Se ne shikojmë në qytetin e Durrësit, jo, nuk kemi një gatishmëri të tillë dhe për këtë bravo i qoftë. Sinqerisht më pëlqen gjithçka në Pogradec, sidomos sillja e njerëzve këtu me ne shumë e mirë. Na pëlqen peshku koran shumë. Na pëlqen nëse edhe turshi tradicionale dhe gjithçka na pëlqen këtu. Çifti nga Tirana po mund se Pogradecin e kanë zgjetur për 30 vjet me radhë dhe se do të jetë një nga pikat kyçe të tyre edhe në vitet që do të vinë. Po ka 30 vjet që pëlqen Pogradeci. Çdo vit vim në Pogradec. Sa shëndroni? Sot zakonisht 2 javë. Përpara vinja edhe 1 muaj. Tash 2 javë po se po një. Për të cilë është ushqimi jo të i preferuar këto në Pogradec? Korani me arra, tava, i shkëllqyër, i mrekullushëm. Ne këtë vit po vim nga plazhi i Durrësit, se aty erim gati 1 muaj, dhe si nata me ditë Pogradeci i shkëllqyër, me këto lulishte, me ato trandafila, nga viti në vit shumë i bukur. Jo përgëzojmë mbi të gjitha, Pogradeci ka qytetar të shkëlqyer, shumë mikpritsa të urt që nuk i gjen qytetet e tjera. Edhe pse jemi ende në kohë pandemie, kjo gjë nuk i ka ndalur vizitorët për të ardhur në këtë qytet. Përkundrazi, ata bëjnë edhe një thirrje për të gjithë ata që ende nuk kanë vendosur se ku do të kalojnë pushimet verore. Se ky është një ndër qytetet ku mund të jesh i sigurt jo vetëm për pastërtinë dhe kujdesin që tregohet në çdo subjekt apo vend që mund të vizitohet, por edhe për qytetarët se janë më të ndërgjegjësuar se në çdo qytet tjetër.